Për shëndetje da shumë ishtë së bashku live me pajgjurëm këtë në report të vë, ku këtë pas dite do të sidhim disa histori njërzore dhe do të flasim për njerëz që kanë umbër kontaktet me familjarët e tyre. Do të anisë të pas dite me histori në 19 vjeqares, pikrisht Artemis Vasilis, një 19 vjeqare e cila ka umbër zhulloj kontakti me familjen për para 4 ditve. Vajza ka dalë nga shtëpia për të realizuar një intervjis pune dhe nuk djetë asgjë për fatin e saj. Në ndjekim i material që kemi përgatitur dhe do lidhemi live me Greqin pas së humbur. Një 19 dhe vjeqare shqiptare është dukur që nga dita e premë të orës 15 pas dite, nga Koropi, rajoni Atikas në Greqi. Artemis Vasilis është njësu për të aplikuar për një punë në këtë zonë. E reja është raportuar është dukur nga autoritetet grege, pasi familjarët kërkuan dhimë në polici. Vajza është njësu për një intervjist punë me 16 të torë dhe që nga jo ditë, familjarët nuk kanë asë një kontakt me të. Artemis Vasilis ka dal nga shtëpia e veshur me një pal pandalonat të zeza dhe një këmish bojqedi, dërsa në gjep kishte vetëm 20 euro. Si që raportojnë mediat greke, ereja shqiptare kishte patur një lidhje dhe shurie me një 24 vjeqar, por dhe cilin familjarët nuk kishin dakord, nuk dihet nëse shduke e kësaj ka lidhje me këtë fakt. Me gjitha të, familjarët dyshojnë se jetë e saj është në rezik dhe ndim kërkojnë emisioni pajgjurm me shpresan se do të amari sërish pra familjes. Kjo është skeda që ne kishim përgatitur për këtë 19 vjeqare me emin Artemis Vasilis da shumë cila është larguar nga shtëpia në datën 16 e torë, dhe familjarët nuk kanë asë informacion për vajzën e tyre. Do të kemë në këtë momente në një lidhje telefonike nga Athina Babajnë e 19 vjeqares, zotin Jani Vasilis dhe përshëndes. Jani të përshëndes. Përshëndetje. Ja. E di që në këtë momente jeni në polici duke bërë denoncimin për humbje në vajzës tuaj, ndërkoj që po e kërkojmë edhe ne këtu në mediat në Shqipëri, duke dyshuar se vajza mund këtë kaluar kufirin dhe mund këtë hyrë edhe në teritorin shqiptar. Por konkretisht, qëfar ka ndodhu në 16 e me vajzën tuaj? Në 16 e vajza jonë ka ikur nga shpia për të bërë një kërkes për punë. Edhe oh. që nga jorë nuk u këtëm. në shpi. Pra vajza është larguar nga shtëpia me pretendimis do tjep të një intervist, punë. Hmm. Për një kërkes pune, që e të kërkes dhe shkruash, ju për një kërkes pune. Vëndi se ku do shkonte, ju kishte të rëguar? Dyqani ku do të jebë të atë një intervist pune? Në PNI, në PNI, në një qabon, me lodra E qartë? Për mishë. Pra, kishte aplikuar për këtë vënd pune dhe kështë shkuar për të dhe një intervist? Bajti për aplikimë ju si familjar jeni interesuar, është paracitur atë ditë vajza ju, a i pikrish në të dyqan? U interesuam dhe nuk ka shkuar vajza në të dyqan. Nuk ka shkuar. Ndërko ju dyshoni se vajza mund të t'jit larguar me 24 vjeqar. Të pak të në të janë dyshimet e prinderve, edhe të nënës, ndërko. Jo, ka ndryshuar procedura të ashi, kemi fol me 24 vjeqarin, është ushtar dhe nuk kam lidhje me 24 vjeqarin. Vajza rëzikohet jetë saj. Kur themi rezikohet jeta, qëfar dyshoni ju si prindër? Mund të kënë rëmbyrë, vajte, mund të kënë rëmbyrë. Mund të kënë rëmbyrë? Po, mund të kënë rëmbyrë. Keni dyshime se kush mund të jenë persona që e kanë rëmbyrë vajzën të uaj? Jo, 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 jo s'kam dyshime, fajrë, s'kam dyshime. S'kam dyshime nuk di nga, nga kush më ka ardhë. Vajzë, a kështë shfaqë probleme kohët e fundi, zotit Jani? Jo, jo, s'kështë pas probleme. Por ndërkohë, me shëshorin e vajzës, jeni lidhur në Athin pasi prej vitesh që jeton të vajzajuaj? Jemi lidur, jemi lidur. As kush jemi nuk ka kontakt? Nuk, nuk ka kontakt me asin. Kush ka qëmë personi fundit që ka pasur kontaktin fizik me vajzën? Nga shpje ka i, kush ka me të jëmën, ka folë me gjyshen edhe me, me vajzën pjetër të voglë. Unë një shenë punë. Telefoni sa i vazhdojnë të rezultoj i fikurë? një fikur me. Redhë që ore të datës 16 e torë, telefoni vajzës u fikë? Në, në orën 6, në, në 4.20. Dhe që ore ka dalë vajzë 4. nga shpia për afërsisht? Ka dalë në orën 3.20. 3.20 dhe pas një ore. Telefoni po, saj po. rezultoj i fikur. Po, po dyshoni se vajza mund këtë kaluar kufirin dhe mund të ketë hyrë dhe në teritorin e Shqipëris? Jo, jo, jo. Dhe s'ka si në lojë dokumentin në vete, edhe pashaporte në Shqiptare që kish, e ka të mbarua. Pra asë një dokument nuk ka marrë me vete momenti që është larguar? Jo, jo. Të lute, mund të më përshkronit roba që kishtë e veshur vajza ditën që doli nga shpia? Po, pa në lona të veze. Po? Dushë të e bëjë qëllë me riga të barda, me vijë të barda. Bëjë qëllë me vijë të barda. Sa vite keni që jetoni në Athin, zotë me familjen? Në Athin kam 7 më vjetë, në Greqi kam 9 njëshë. Pra vajza juaj me pak fjallë është rritur në Greqi në Athin? Në është rritur, po ka 2 vjetë. E qartë, Dhe ju dyshoni se është rëmbyar? Po. Keni pasur në një konflikt si familje, që keni këtë dyshim që vajza mund të jetë rëmbyar? Kam pas, nuk kam pasur konflikt. Pas, Edhe mediat greke e kam publikuar rastin e vajzës tuaj, dhe në të mëjtë po, vjeqares që rezulton në humbur që për datës 16 e torë, dhe dyshimi kërësor po, ishte për 24 vjeqarë gjithë të cilën ju e pas keni takuar vetë personalisht. Se kanë takuar personalisht, ka folë bjali me ta është shtetas shqiptar apo grek? është shtetas shqiptar Po? Me pashaport greke, ka po djali me ta Po ky person edhe ka... Po? Edhe u vërtetua që është ushtar është në kushim me të shqin E qartë? Mos e kupton, mos ti e gregjerojmë që i gjerat Këto që të të mund është kërë është të tonë E qartë, po ju dëgjoj, po dëgjoj edhe dëshime që keni po. ju. Po unë uroj që të marim lajme dhe informacione, ajo që shmërën si shmërë që vajza juaj të jetë, shëndo shë mirë dhe të këtheje sa më shpejt në familje, po, por ju gjithë po. si familjarë dyshoni që ajo nuk e ka, e ka kaluar kufirin po. dhe është të rëmbyër po në athin. Nga po. personat të cilët ju s'keni emra konkret që të dyshoni si familjarë. Po. Me qëfar mërë është vajza juaj ajko të fundit? Pra studionte, pa pun. punonte? Ishte pa punë, ishte pa pun. Ishte pa pun kur them ju si baba, por edhe nëna, ndërkohë se keni foli dhe me bashkë shorten, një problem nuk shesh faqër vajza kohët e fundit, ose ditën që është larguar, si ka qënë gjëndja e pro... saj, gjëndja e saj emocionale, Jere, ka si ka asi qënë? Ka pas as një problem edhe këtu e përfondojnë, e përfondojnë. Ka pas vajza as një problem, e kërkoj që të këtejet vajza mbrapa, Po. Do shkruash aty, qok nga shqiptarët, qok nga grekës që do të rëpoj që të më këtë bajtë dhe mrapa, dhe do të jenë gjërët që si të shkanë qënë, mos të këtë me frikë. Po thonë, do shkruash aty. E qartë, në fakt po ju dëgjoj, Ma... po ju dëgjoj se jemi në transmitim live, por po? ju keni bërë një denoncim të ashmo aty në polici, keni bërë një verifikim edhe me stemi tims, ka kaluar kufirin apo jo sepse duhet verifikuar, ato janë thjesht dyshime, ju nuk besoni që vajza mund të dalë nga nga Shqipëria, por nga policia ja. keni marrë ndonjë përgjigje? Nga policia ja, ja, greke. Policia. Jo, jo, ja, jo. Ja. Kamë marrë përgjigje. Ndërkohë që regjia po shfaq edhe fotot e kësaj 19-vjeçare, të dashur miq, jemi në kërkim të Artemis Vasilis, një 19-vjeçare e cila që dy vjeçe ka udhëtuar me familjen e saj, jeton dhe banon në Athinë dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen përpara 4 ditësh, pikërisht në 16 tetor. Drejtimi është i paditur. Kush ka informacion, kush e nje, Artemis Vasilis, ju bethiri edhe gjithë emigrantëve ta në Athin, që ta emisioni pa i gjurëm masivisht në këtë shtetë, nëse ka një informacion, qovë dhe anonim të lidhen me emisioni pa i gjurëm, pasi kjo 19 vjeqare, kërkohet nga baba i saj, nga familia. Jani, nëse vërtet vajza juaj mund të ndjek e emisioni pa i gjurëm, por ndiqemi edhe nga shqiptarët, kush është mesajji që do t'i përcilje nga kjo studio? Mesajji ës dhe nuk do të ketë asë një loj problemi që u largua nga shpia, as nga prindrit, as nga vlezrit, as nga ta fërësit e saj e presim, pa durim. Pra, ju e dyshoni së ndoshtë a e mund ketë të ketë frikë të këthejet në shtëpi? Me mund të ketë frikë, mund të ketë tur. Unë roj që ky mesaj të së shkoj mështu. të shkoj në vëndin e dur dhe të reagoj vajza juaj dhe të këthejet në shtëpi. Unë të falenderoj no. që të pata në këtë lidhje telefonike pas i e di që në këtë no. momente je në polici duke bërë denoncimin, do mbetemi në minë kontakt. Edhe unë ju falenderoj, falenderoj. Ju falenderoj. Dhe isha në këtë lidhje telefonike da shumish me babajnë e 19 vjeqarës e cila është të zhdukur në rethana misterioze nga Athina, Në datën 16 e kanë kaluar 4 ditë dhe familjarët nuk kanë asë një informacion për Artemis Vasilis, ku familia dyshon se vajza mund të jetë rëmbyar. Të pak të është dyshimi që ka babaj dhe nëna, por ende nuk dhjetë e vërteta. Unë i bëjthirje në të momente, gjithë emigrantëve tanë që ndodhen në Athinë, nëse e njojnë të në të mdjeqare, nëse kanë informacion, qovë dhe anonim të lidhen me emisionin pa i gjurëm, pas i kërkojnë nga familjarët dhe do të vazhdoj në këto momente dashur miq me këndin e pasaportave, pasi kemi vendosur që gjdo pas të sielin pasaportat, histori njërzore, persona që kanë umbrë kontaktet me familjen. Dhe këtë pasdite kemi përgatitur tre histori, tre pasaporta televizive, pikërish pasaportën e festim Lazaj, Majlinda Buçpapaj, si dhe pasaportën e Nikola Beleshit. Dhe do të anis pikërish të me historin e festim Lazaj. Kush është festim Lazaj? Da shumish, regjian më ndimon, edhe me pasaportën që ne kemi përgatitur. Festim Lazaj da shumish është 20 vjeqë, vend Lindja Fjer, a i ka unë bërgjolloj kontakti me familje në 31 janar të viti 2004 dhe drejtimi është i pa ditur. Kanë kaluar plotë 16 vite dhe familjarët nuk kanë asë një formacion për djalin e tyre festim Lazaj. 20 vjeqari nga fjeri Festim Lazaj ka humbur në rethana misterioze e theksoj dhe njëherë në 30 janar të viti 2004 këtu në kryesh qytet në Tiran dhe nërko regjia ju lutem të mëndimoj me pasaportën televizive të Festim Lazaj në vitin 2003 festimi për disa probleme ndryshon edhe në gjende civile emrin e ti nga festim në Neritan pikër ishtë kjo është pasaporta televizive që ne kemi përgatitur për këtë 20 vjeqari nga fjeri të dashur miq ku në vitin 2003 si pas familjarve festimi për shkakt disa problemeve ka ndryshuar në gjende civile edhe emrin e ti nga festim në Neritan. Ka qënë emigrant për disa vite në Greqi, ku ka kryer edhe një vit burg pikërisht në Koridalo. Pas i kryen dënimi në shtetin grek, Neritan i kthejt në, Shqip në Shqipri dhe pas një viti, a i shduket në rethana misterioze brënda teritorit të Shqipëris. Ditën që humbi ka udhëtuar me një taksi nga firi drejt Tiranës për të takuar një femër, gjithë një si pas familjarve, një femër e cilë angelet ende e pa njohër edhe për vetë familjarët. Ndërko personi që është shëshëroj drejt kërë qytetit ka tërguar se në atë kopë Në Ritani kam britur në Tiranë pikrish në zonën e zogu të zi, ka takuar një femër dhe është larguar. Ky është dhe informacioni që a ka përcil familjarët dhe që prej asaj dite nëna baba i vlaj nuk kanë asë informacion pikërisht për Neritan Laza i cili është dukur në 3 janartë të viti 2004 dhe drejtimi është i pa ditur. Por qëfar dyshojnë vetë familjarët? Ata dyshojnë se ndoshta i riva saj e saj është rëmbyar nga disa persona po nga qytet i fjerit pas i kohët e fundit vetë Neritan Laza i ka pasur konflikte me disa të rinjë e theksoj po nga qytet i fjerit që është dhe vendlindja e ti. Ndjekim nënën që kemë bërgatitur një intervjistë shkurtë me nënën e ti qëfar dyshojnë ajo pikërisht për humbjen e djalit pas 16 vitës. Jam Natasha Lajzaj nga Fjeri. Kërkojmë festim Lazën, djalin tim ka lindu në vitin 1980 në 28 nëndorë. Festimi ka ikur nga shtëpia. drejtin të tiranës atje ka takuar një vajzë dhe me nuk është këthyr në shtëpi. Dhe deri tani ne nuk dim asë një gjepë për festimin. Jo lutem kush ditë diqka për djalin tim, jo lutem shumë më ndimoni të gjithë sa më shpejt. Festim Laza i dashumisht, do përstrisht dhe njerë të dhënat e ti me shpresën që dikush është duke në ndjekur, ka informacion pikërish për festim Lazaj të lidhet me emisionin pa gjurëm, me kemi dy numëra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular, për ju mund në shkruani dhe në faqin do në Facebookut pa gjurëm report të vë. Festim Lazaj i dashumisht, ka qënë vetëm 28 vjetë, shkruun bi zhëlloj kontakti me familjen në 31 janar të vitit 2004, këtu në Tira në Kryqytet, dhe nuk djeta zhë për fatin e ti që prej 31 24 vjeqë. Festim Lazaj i kurumbi kontakte dhe sot i bjet jetë 20 vjeqë. Dyshohet si pas vlajtë nënës dhe babajtë, si riu e saj e mund të jetë rëmbyër, por ende nuk djetë e vërteta. Nërkot do t'japit dhe shënja daluse të festim Lazaj të gishti mati dorës së majtë, ka një tatuajsh në formë zemre dhe me shigjet, si dhe ka një të qarë në anë të syrit të djathë që është edukshme. Këto janë pikri shënja daluse që dalojnë letësisht të festim Lazaj, e përsërish dhe njëherë ka një tatuash në formë zemre të gjishti math i dorës së majtë dhe një të qarë në anën e syrit të djathë. Ndërko që unë bëjthirje vazhdimish, kush ka informacion për festim Lazaj, kush e nje, kush e ditë të vërtetën se qëfar ka ndodhur për para 16 viteve me festim Lazaj, është i lutur të lidhe dhe anonim me emisioni pa i gjurëm, ne kemi dy numra në dispozicion që ndodhen poshtë ekranit tuaj. Ndërko, jeni duke parë foton e në Lazaj, Neritan Laza është emri që a i e ndryshoj pikrisht në vitin 2003 për shkakt të disa problemeve që kishte, por emri që i kanë vendosur prindit në momenti që a i erdi një jetë në 28 nëntorë në të vitin 1980 që i vjeti e 20 vjetës, ka që emri festim Lazaj. Sot, a i njetë me emrin Neritan Lazaj. Ndërkohë do të kaloj një një tjetër pasaport dhe do të flasim për Majlinda Buçpapaj, da shumish. Majlinda Buçpapaj është 21 vjetës, vendindja tropoj, ajo ka unë burxolle kontakti me familje në 4 gjeshore të vitit 1997 dhe drejtimi është i paditor. Ndërkohë familja e dyshojnë se e reja sajkoj, pas i ka qëmë vetëm 18 mjetë vjetës, mund t'je trafikuar drejt italisë. Majlina Butshpapa i da shumi martua në moshën 16 vjeqare në Tropoj dhe u udhunua nga bashkëshorti saj. Pas divorcit, Majlinda jeton të Satek Gjajaj dhe Daja pasi i babaj nuk e pranoj në atë kohë në shtëpin e ti. Dhe këta të fundit e kanë ke keshtrajtuar 16 vjeqaren, njëre e cila u paragjukua nga familjarë si pasoj e ndarjes nga bashkëshorti saj, ku ky fundit e ka dhunuar në mënyrë barbare. Majlinda kishte planifikuar të largoj nga Shqipëria, pasi kështë tentuar edhe dyherë të tjera dhe ishte kapur nga policia pikërish në qyten qytetin e Shkodrës. Më 4 qeshorë të vitit 1997, që është dhe ditë që a e humbi kontaktet, i e shpreur të motrës se do të ikte sërisht nga Shqipëria dhe preja saj dite nuk djetë asgjë për fatin e saj. Por qëfar dyshojnë familjarët pas 23 vitesh, do të ndjekim pikërisht të video që ka dërguar motra e Majlinda Buçpapaj, zonja Prambera Buçpapaj. janë pra mbira, motra Majlindës. Për Majlindën kam disa informacione, nga shumë disa njerës që unë kam pytë dhe kam mojtë me kontaktu me ta dhe me marë informacion për Majlindën, se gjitha informacione që kam mojtë me grumollu kanë që vëtëm në një pikë të vetëme, edhe ajo është në Italia, dhe vendi qujtur kaskete Napolitë. Tash nuk e di se sa është e vërtet, por edhe në 2010 ka ma informacian podë për këtë dëmë që Majlina Nodhet në Këskit Napëlit është e martu me një italian dhe ka pas një djarë në atë kohë dhe një fmitë të vokët. Tani nuk e di se sa është konë e sakt këj informacion, por qitha informacionet vetëm aty nga grëmullojnë dhe askun tjetër. familja Buçpapa dyshon se vajza e tyre Majlinda mund të ndodhet aktualisht në Itali ku është martuar me një shtetas italian dhe ka krijuar familjen saj, por ende nuk dihet e vërteta. Ka mbritur një informacion në zyrat e emisionit pa gjurmë ku një person tregon se Majlinda Buçpapa, të paktën ai niset nga fotografitë që ka parë në studion e emisionit pa gjurmë nga historia se ka takuar në Zvicër një vajz, po nga veriu i Shqipërisë. Do ta kenë në këtë moment këtë dëshmitar në një lidhje telefonike për ta dëgjuar informacioni që a ja i do na japi, pasi jam e sigur që edhe familjarët e Majlinda Buçpapaj janë duke në ndjekur në këto momente. Ndërkohë i përshëndet, Zotrin, përshëndetje. Êshtë duke o bërgati kjo lidhje telefonike, ndërkohë regjia mundimon edhe me fotot e Majlinda Buçpapaj dyshojt i e trafikuar drejt shtetit italian dhe bëhet fjalë për vitin 1997, 4 që shohë 1997, kur ajo unë bishdolloj kontakti si me familjen. Dhe familja dyshojt se vajza u rëmbyve me qëllim trafikimi drejt italis. Por informacionet që mbritë në familje edhe në vitin 2010 të regojnë se Majlinda vazhdojnë të jetoj në Italijë, ku është e martuar me një shtetas italian dhe ka kryuar familjen e saj. Ndërko, kam personin, dëshmitarin që ka dhënë një informacion për një tjetër shtetë, për në Zvicër, se dyshojë se Maj Linda mund të ndodhet pikërish në Zvicër dhe unë e përshëndes. Përshëndetje, zotre. Po bje zilja, ndërko, do ta kemi në lidhje telefonike qytetarin i cili u lithë me emisioni pa gjurëm dhe unë e falendurën nga zemra, të gjithë këta qytetarë të cilët lidhen me redaksin e emisionit pa dhe japin informacione, informacione për personat të cilët rezultojnë të humbur dhe kërkojnë nga familjarë në këtë studio. Në fakt, kanë kaluar 23 vite dhe nuk janë pak. Janë 23 vite që kjo ajo e re në atë kohë nga tropoja humbi kontaktet me familjen pikër ishtë në 4 qeshorë të vitit 1997. E përshëndes edhe njëherë qytetarin që do në apë informacion për Majlindo. Përshëndetje. Po përshëndetje. Unë të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe duat të dëgjoj atë informacion që ju dëshoni se Majlindën mund të keni takuar në Zvicër, mos gaboj. Po jo, në, jo në Francë. në, pa në, në Francë? Në si Po në Francë. jo të ashtë. Ta në ndihë po. atë informacion që më, ka, ka marë informacion nga Italia, se ke marë si pasifik. Po, Hendiva informacioni në qëndë, unë për të të unë jam, unë jam 100% ajo, ajo është ajo vaj që është të majdina. Atër, edhe njërë, të lutëm, të lutëm, zotri. 100% jo, më të japë i adresën për në nuk mundën të unë të si shkë të shkër të shkër të, shkë të, shkë të, shkë të Jo, jo, pa tjetër, që adresën nuk do më japë është në trasmetim live, të lutëm. Jemi Kura? duke unë djekur në këto momente edhe nga familjarët e majlindës dhe shumë i rëndësishëm rë në Francë. Unë e kam të aku... Po? Në kori kam arrun, e te kam të para korikut. Në më tem datën dy, e kam të që jam kësu e Plasim... Korik qeshor, 2020. Vet, qeshor, qeshor ka qenë. Qeshor 2020? Po, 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 2020, po? qeshor. Unë jo se kam të ku njërë e dyre, so, e shumë përësri se e shkoj e atyre, e më në dhe vandit. Po të pak të nga qytetin, a të regoj qytetin, qëfar qytetin në Francë? Ja, po të regoj unë. Po. A është në Zha Zhulje, pas ko në, në Zvitër. Në kufi me Zvitërën? E, kufi me Zvitërën. Po? Ja, po të janë e të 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 atër adresën e sakt dhe vënd ku e keni takuar, mos ma jep në këto momente, por të lutem, vajza që ju keni takuar, qëfar moshe kishtë e prafërsisht, pra për shtatet me të dhonat e Majlindës? Mosha për mi 30 e kusur po nje. Sepse Majlinda Buçpapa e është 21 vjetës. Po më pasam, po më pasam për 30 e po Po pasam për 30. E bilemët ishe në nëseqin e alkoholit, e rësimit e në alkoholit. Me ata dy persona që jeton. Me kë jeton edhe njërë të lutëm? Me, me, me dy, me, me dy meshkuj. Me dy meshkuj, të cilët ishin shqiptar, apo shtetas të huaj? Për sa më duke në mua të ishë i shqiptar, me trapë të unë, unë bëjë në 6 km në ditë më kema, ki përsi bëjë në si, si punë të ranazit. Ti, ju vetë keni komunikuar me këtë vajzë që dyshoni se mund jetë maj më duke në Vetë personalisht Đi, keni nuk, komunikuar? Na, nuk, nuk kam komunikuar, po e shpune se isha njani tre tjune poli, poli për shamo po? poli buzhru. A ti pashtu se më duke sa shqiptar, për jadim më sa shqiptar, për jadim më sa shqiptar. A, jen, buzu, pair, a e më poli buzhru, e dhe ishte tu qesh. Po emrin, Dica si e kishte kjo vajzë, më suat? Nuk e kam pjetë për emrin për dhe, nuk ditë për ditë e kam pasë, nuk ditë për ditë asë dhe për 6 km rrugë ati. Ku, e qaj, po pse dyshoni se mund tjetë Majlinda? Majlinda që ne kërkojmë në të studio, Për sy të bani më nësaj pasu foto, më më dukë që ajo, edhe pasu që orginal që ajo, edhe aty që kam parë orginal që ajo. Po, pra ka një një shmëri, foto që ju për po, po shikoni. Ka ato ato, ato flokët flokë të ato flokët të si me thamë bubuzhet, që bubuzhet i se më ne. Të e qartë, ju guptoj. Unë jam nga ju për një shkoder. Unë jam nga ju për n Po në dialekte, kuptuat të pak të najo disa fjallë shqipë që të kuptoni dhe dialektin, Në cila zonë e Shqipërisë ishte? Jo i vetëm të uqesh, vetëm të uqesh, ka që uqesh, edhe më në uabit, që edhe uqesh. Pra, ju bazojni vetëm nga fotot që keni parë në studion e emisionit pa i gjurëm, dhe dyshoni po, po. se vajza që keni takuar pikërisht po, në po. Francë, mund po, po, po. Po, e, të jetë majlinda. i linda. Po, edhe më qasë në Zanzolia, sa jo, Zanzolia, për shambu, nga Zanzolia, janë po. 4 stacionet, katër E qartë, ne do flasim dhe pas kujndave zotri, për t'na i dhënë të sakta adresën, se si mund të lidhemi me këtë shqiptari që jeton pikërisht në Francë, pasi ju dyshoni se mund tjetë Majlinda Butshpapaj dhe unuroj që tjetë Majlinda. Të falendoroj për informacioni që përcole. Në jam, të unë shmi, jam... Ndërko që... Kur shkoj në t'i bajnë dhe foto, vetë në mund të jam i bajnë dhe një foto, në mund të... Po, këtë detaje mund të flasim edhe pas emisioni të falenderoj, për ndimë që ofronë. Mirë, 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 mirë. Ndërkohë që do të t'jap dhe njëherë do përsëris të dhënat e Majlinda Buçpa, pasi është informacioni parë që mbëri në studion e emisionit pa të da shumish për këtë dy se një vjeqare nga tropoja ku dyshohet se ndodhet në Francë të pak të një person e, deklaron që e ka takuar disa herë një vajz, një vajz jo shqiptare dhe ka një një gjashmëri të madhe me Majlinda Buçpa që kërkohet në studion e emisionit pa gjurëm. Majlinda Buçpa ka qënë vetëm 18 vjeq, kur unë gjollë kontakti me familje në 4 qeshor të vitit 1997, si një vit i vështirë për të gjithë shqiptarët, pikërisht kanë kaluar 23 vite dhe drejtimi i Majlinda Buçpapaj është drejtimi pa ditur. Vetë familjarë dyshojnë se vajza mund t'je trafikuar drejt Italisë dhe në vitin 2010 motra ka marrë një informacion se motra është martuar me një shtetas italian dhe jeton po në Napoli të Italisë. Informacioni që mbriti në studion e emisionit pa gjurëm në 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 një tjetër shtetë ku dyshojnë se Majlinda mund të ndodhet pikërisht në Francë, por ngellet Ke, duhet ko për të verifikuar të gjitha këto informacione me shpresën që ta rrim në gjurëmët e Majlinda Buqpapa. Ju jeni duke parë foton e saj, unë ju bëjthirje gjithë shqiptarve që e njojnë Majlinda Buqpapa, i edini historinë e saj, kanë informacion të lidhen me emisionin pa gjurëm, qovë dhe anonim për të nadhën informacionin. Dhe ndërko unë do të kaloj, në pasaportën e fundit në këto momente, për të pjesë të parë, pasi në pjesën e dytë dhe vazhdojmë një tjetër rasë, një tjetër të humbur, cili ka humbur vetëm për para pak muajve këtu në Shqipëri, por do të flasë në këto momente për Nikola Beleshi, nda shumish, kush është Nikola Beleshi? A i është vetëm 22 vjetë, shven lindja mirë ka umbër kontaktet në 17 7.19 të vitit 2018 në drejtim të paditur. Por, qëfar dyshojnë familjarët, qëfar mund të këtë ndodhur pikërisht me fatin e Nikola Beleshit, ndjekin në këto momente këtë video që nga ka tërguar motra e të humbrit. Shëndetje, jam Elona, motra Nikola Beleshit, dhe në tre vite që s'kam fornë më blanë nuk kena si informacionës, me shokët që ka bënet në Saran Vengjore Kastër, ato në kanë thënë se Nikola ka njësë përgjërqime, ikë me taku djallin, e, atje nuk kam bërritur këtë djallit, ka bërë motra dënënëcim në Athin, atje nuk del Nikua se ka kaluar, edhe këto në Shqipëri kam bërë ondë dënënëcim legjë, nuk kena asni informacion. Ju lutëm, kush e një vlendim, kush din do një fjal ku bëhet, ku ndozët, që a bahet, ju lutëm në tërgonit vërtetën. ndërkoj që edhe për Nikola Beleshin kam britur një informacion, që dyshojmë që është një informacion shumë i rëndësishëm dhe mund në qoj në gjurëmët e 22 vjeqajnë nga mirë dita. Një zotri të regon se Nikola Beleshin e ka takuar vetëm për para një viti në juk të Shqipëris dhe pikrishtë në Sarandë ku punonte dhe si bari. Por nuk i di marsyet pëse a i nuk është lidur me familjarët pasi e theksoj, familia ka unë bërgjolli kontakti me Nikola Beleshin në 17 tërë të viti 2018 ku a i në atëkon në Gjirokastrë po në juk të Shqipëris dhe punon Bukhari i është shprehur të motrës që do largohej drejt Greqisë për të takuar djalin, do largohej në mënyrë ilegale, por nuk mbërriti asnjëherë në Greqi. Gjithsesi e vërteta nuk dihet. Ndaj ne po japim pasaportën e Nikola Beleshi dashurmiq, që kush ka informacion, kush e njeh është i lutur të lidhet me njëherë me emisionin pa gjurm. Dyshohej se udhëtoi në mënyrë ilegale drejt Greqisë pasi në telefonatën e fundit i ju shpreh motrës se do të nisej drejt Athinës për të takuar djalin e tij, kishte vite pa e takuar, ndërkohë që Nikola Beleshi është dyrës të një vjetë, që Mirdit ka umbër zhulloj kontakti me familjen në 17 nëntorë të, të vitit 2018 dhe dretimi është i paditur, u shprej se do njëse i drejt greqis, por nuk djetë e vërteta edhe për Nikola Beleshin da shumish bëjthirje ku shka informacion, ku shenje, dyshohet, pas informacioni që kam britu në studion e emisionit paj pa dyshohet se pikërisht kjo 21 vjeqarë ndodhet në juk të Shqipërisë në Sarand, ku punon si bari, ndaj kemi nevoj për ndimën tuaj. Nëse e njini Nikola Beleshin, keni informacion, lidhën me emisioni paj gjurëm, pas janë familjarët ata që e kërkojnë. Kanë kaluar dy vite dhe asë një gjurëm për Nikola Beleshin. Unë uroj dhe shpresoj që Për të treja histori që prezentova në këtë pjesë të partë të ketë informacione, telefonin anën tjetë të regjis të ketë rëndë dhe të kemi dëshmi, por në këtë momente ne do ndjekim këshillat e biznesi, do rikëthemi bashkë në pjesën e dytë me një histori që nga vjen nga Delvina, një 50 vjeqar është dukur dha i në rethana misterioze në mars të këti viti. Reklama dhe rikëthemi bashkë. Imi sërishë të bashkë dha shumishë dhe dhe të flasim për një tjetër histori, për një tjetër të humbur. Dhe që e të pikërishë Vasil Baho 51 vjeqë dhe ka humbur shdo dhe kontakti me familjen në mars të këti viti nga Delvin. A me mua në studio është vla i ti, zoti Sejdi Baho dhe e përshëndes. Përshëndetje dhe e mirëserë në këtë studio. Parinder. Prej marsit nuk keni asë i kontakt me vla i të uaj. Asë një kontakt që para koronavirusit, shkoj aty dhe për Por ne fillimisht do ndjekim një material që ka përgatitur kolega ime Elda Lame dhe rikthehemi në studio. Pa. Vasil Bahu nga Delvina rezultoni humbur që prej muajt mars të këti viti. 51 vjeçari kërkohet në emisionin pa gjurëm nga i vëllaj ti Sejdi, i cili është personi fundit me cilin a i kontaktoj, duke i shprehur se do të njësej drejt Finlandës, ati ku a i kishte patur një bashketes bashk me një shtetaset të huaj por shpërthimi pandemise edhe në vendin tonë, është duku gjurëmët për Vasil Bahon, për cilin i vëlaj nuk kas një informacion. Nuk dhjet nëse Vasili ka mundur të kaloj kufirin, pasi me shfaqen e pandemis, unë bëllon edhe kufit. 51 vjeçari kishte emigruar më herët drejt Greqis, ati ku kishte jetuar për disa vite më rral. Lidhja me Finlandën kishte të bënd të eme një lidhjet ka hershme, që a i kishte patur me shtetase në huaj, me cilën ishte martuar dhe kishte fituar madje edhe dokumentat. Pas pak kohësh, qifti undan dhe Vasilir i kthehet në Shqipëri. Në Tirana i njëhet me një tjetër vajz me cilën martohet. Qifti u bën prindër të një djali, i cili sot është 10 vjeqë. Kjo martes do t'ishte i dyti dështim për Vasilin, pas i zbuloj të rathëtine bashkëshortes. Pas ndarjes me të, a imbetet sërish vetëm edhe emigron drejt Greqis. Për afro dy muaj i hum kontaktet me Vëlan, por në pak kohë, shfaqet sërish. A i këthejet në Delvin ku qëndron për disa dit, edhe më pas i komunikon të vëlajt se do të nisej për në Finland, me sa duket, atje ku vite më parë, unë një tjetër dashuri. Kanë kaluar afro të, të muaj që Vasilin e kërkoni vëlajt i Sejdi, i cili vjen në emisionin pa gjurëm me një apel për ndihmë. Sejdi, kjo është historia e vëlajtuaj. Qëfar ka ndodhur në filim të muajt mars. Po, me ajtë sa më ka vënë në djeni, kur nëzori pa shaportën në erdi, i ku për sëri, ati të ja bëjë zotin barë, por thjesht një telefon si vla du dhe... të më bëjë. Atërish që tha... Për një jetë më të mirë, i po? ku po... Këtë nuk e prisja mos bënda si një telefon, nuk e di dhe u jam përmera. Ku jeton të vla juaj? Në Finland. Sa ku kishte që kishte ardhur në Shqipëri? Erdi Ti kur më vdekë në nëna, një muaj në basë vdekës të nënës. Po? Erdi me i fjallë nuk kish asë një lek, i dhash se u i ka në greqi po? në një menës aty për të ngrënë, por osita, një muaj rjeshtë, në kraun tjetër birejtje, dhalë, dhe unika. E qarë? Kur vija e i pagoja, kish besim, Kishë i ishim të njënë furë. Vla juaj ka jetuar jashtë Shqipëris, pre vitet të tëra, Po, po, kur u këthje, flasë. Kur u këthje, qëfar viti u këthje në Shqipëri? Pra, qëfar viti ndroj jetë në nëna, për të kuptuar që sa kishte që jeton të në Delvin? Jeton të, që e erdi me një fjallë sa u i lashë ataj, që kur me vdik në nëna, i lashë nuk e në në shpjevë ata. Se punonin, punonin si kjenë, si edhe ajo historie tjetër që punon të rëtsara në që banë. Nuk e ndroj që në shpjevë. Pra, Vla, jërdi të juaj, jeton po, me ju. Po, aty shkoj pa. dhe Vasili, dhe u tha shukurika, se mos e pleksi, mos bëni gabim, se kish i smur. Se nga se por... buon të vla juaj? Por kish momente, që njeri të amam këshu, por kish momente që kalon të me i fjallë bërtis të bënda këte e digjith legje. Kish të probleme me shëndetin e ti probleme. mendor? Kish të shumë probleme, po. Probleme me ndore. Kish. E qartë, a i është peste një vjeqë? Po. Kish të kryuar familje, pra ishte bërë baba, Vasili? Por tani në Finlandu së tigi, po për këtu, ajo dihet e din edhe publiku në Delbin. Një kosisht, një kosisht, po, i thonë një dy gjiton atje, që ajo dashuron di këtë tjetër, shkoj e takoj në sarant që qe bashkë me tjetërin, dhe që atëre filloj prishja e odhe një gjithë, e ndau, edhe kaj, ka, fomiga, të, ka Ka fëmina, ka se fëmina, ka një cunë e që e në Obama. Ka një djallë. Sot është në klasë të katërt. Në klasë të katërt. Po. Ndërko që është divorcuar me bashkëshorten. Pa tjetër. Këtu në ligj. Shqipëri, po. për shkak të tradhëtis. Por, por, e keqja me madhe është se ai i jeton dhe të shpije Po. Pashaportizimin e kishë këtu tira në tiranë të shpije e saj nuk e di se ku jetojnë këtu, se se di me sakëci, dhe akoma dhe sot, fëmija është në shkollë, dhe pasha e ka këtu, si ka mundë si, Po shkoj... është një tjetër problem, është një tjetër problem. Ah, bravo, besoj. që të shkoj nga tira, nga, të në Tirana, të bëj shkollën dhe lëbinet, të këthet prapë Tirana në këta, ka të madhe. E kam lafin të që edhe për Problemet... një ndimë në bashkja, për fëmijin edhe... Ju keni kontakte me njëpjën sot? Me djalin e Vasilit? E, e kam takuar, disa erë, po. Ata janë në djeni, kur thema ata e kam fjalin dhe burish ku bashkëshorë. Kur kam i atë një, një dishka, s'kam shtobis, edhe u i papun jam. E qartë, ish bashkëshorët ja. ka informacion që ka humbur babaj fëmija S'digi, saj? Shvigja, asë kam bizetuar fare u me më Po, me të shqojtë e saj, po, nuk unë në Jo, ndoshta mos ka jo kontakte, e nuk merë Vasili për djalin e pyet. Mos të të gjenjë, nuk e di. Nuk e një informacion. Nuk kam në informacion. Shëndetit i me ndoru përkejsua në momenti që kreu divorcin me bashkëshortin, po, apo... E kishte edhe për para, po që jo a të theksuar. Pasaj, kur kreu divorcin, filloj përsëri më e qëfajkim shumë. Kjo është e martesa e parë. Dhe ju a i ka kërë dhimë... Kjo është dhim... e dyta këtu. E dyta. Po martesa e parë. Me këtë në Finlandë. Kjo... Me një shteta se të huaj. Po. Po? Ajo... Kohën që, që jeton të ja Shqipris. Në kohën që jeton të ja Shqipëris, po? bëri dhe shkolla ati se ka ca regula. Po. Bas shkollës e futi dhe në punë. Jo kalonin mirë, si që më thash mua. Po që ndodhi? Pse erdi në Shqipëri dhe vendosi... Më dërgoj një letër bashkë me këtë fotografinë. Kjo është pikrisht fotografia er si. që ju ruani nga vlaj. Po, e vetë mi atër, kam një tjetër foto. Vasil sa tjetë po. që ka qënë Vasili pikrisht në këtë foto? Ka qënë i ribe, soj? Po, pa tjetër. Një foto që është realizuar për para shumë vitesh. Po. Foto të ditve të fundit, nuk keni të vlajt? Ja. Nuk, nuk keni? Kam, nuk kam. Këtu janë të vetmet, foto që ju po, keni të vlajt? Vetëm ajo, është foto që kam rëvejtur. Qëfar ndodhi? Se vendosi Vasili të jetonte në Shqipëri dhe të largohesh? Po mba si ishte pa pun, shumë kohë, se po të ishte dhe unë punë, nuk do t'a lejoja, me fjalë të isha në i gjithë më të mirë. Nuk kisha mund, si kur kisha i dash, në fund në gela dhe për vetën time. Dhe pikërisht a ish, i përsëri për rrugën e kërbetit. Në dalë një pikërisht në muaj në mars, muaj që ju humbë dhe kontaktet po, me, me vlajnë, ka qënë po, pikërisht dy ose tre mars, ditë. Dit Dikë është larguar, që fa ndodhja të, të ditë? A i nëzori pasaportën, më the, po, E nëzori pasaportën, e erdi dhe i ku përsëri. Po qëfar të tha, qëfar të komunikoj? Që i ku përsëri, po tha Enzora nëzori pasaportën do i ki prapa di ku isha. Kajtë. Ku? Asi një gjithë tjetë. Në Vilandë. Në Vilandë. Sepse e se kishtë e vite porten, pa bajtu në këtë shtetë. Po pa tjetër kishtë vite. Dhe pasaportën i anëzorën për 5 vjetë se u parajqit me vonesë. Gjatë kohës që ishe në Shqipëri, duhet po? të parajqit më shpejtë, kur s'ka dojë e parë. Por në momenti që u lërgua, mjë. a kështë të hola para me vete, qëfar jo, të komunikoj? Jo, ati do punon të po, që të nëzirë të, nzirte nzirte nisej, të një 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 para për rrugës. Po. Jo, do punoj, tha të nëzirë para për rrugës. Ku do punon të? Në Greqi. Mirë po që të punon dhe në Greqi, koronavirus ishte në Shqipri, ishte në Greqi, ishte në Itali, ishte në gjdo shqep. Pa tjetër, ende nuk ishte shpallur pandemija, në momentin që a u larguan nga Shqipëria, ku fin ishin të hapur në atë kohë. Një javë koh... më mbrapa u shpallë po, pandemija. Dhe ju dyshoni sa i mund këtë udhëtuar drejt Greqis dhe ka ngellur aty? Po të në Athena këshin par një delvinjot dhe po? në thaj që pa me kufion vesh me një qantë hedhur, nuk, po pra. të pra. them do të diçka tjetër se, po të që ashtu se kërkoj e u një person nga Delvina që ju nje ju dhe familjen po, tuaj dhe vlajnë po, ju ka konfirmuar po, e që e ka takuar në athin. në athin. Po, e kish pare, në lartë duke kaluar me pjellë po, në krau tjetër i gjadës, me kupion vesh në veshë dhe me qanë në supë. Që dhuta i kam britu shëndoshe mirë në Greqi. Po. Kështu është shpreur ka... dhe të kjo, po, që fjithmish po, do dhuton të, të Në, në Greqi kam britu mirë, shumë. Më tutje, zdim gjë. Po pëse nuk kontakton me ju? Kjo më në që ditë mua nuk në ka bërin telefon, shkova, jam filan mund, jam mirë, kaqë, së gjithë tjetër. Të në thotë. Ju më tha që i ka pasur probleme me shëndetin e ti me ndonë. Probleme do. kishte, po jo, tërkohën të ti, i kish për një moment, për që mund kje njeri, me qëfar ishte diagnostikuar, bas 4 orës, Po Apo nuk keni informacion. Kishim, s'kemi informacion për arsie se zdo në të shkonde dhe, dhe në doktore nuk pranon të edhe. A mi e kohë vla juaj? Jo, nuk shkonde, nuk do të, e këtë vizitohë vetë më zashmua s'kam gju, zonde. Po në momentin që u largua, që doli nga shtëpia juaj, ku Tër... përgatit i edhe qandër, besoj ka marë robat e ti... A i, jo, nuk u takuan bashkë, do i u tha dhe nuk do që u takoj, se që kje momente që kje ta më më njeri, kje momente dhe vepronde si që i thoshte, koka. Nuk Pak ishte prej një bilet për të dhëtuar drejt Athinës. Pra, qëfar i komunikoj? Ju e pjotët si vla? Po, Unë e kuptoj që a i kështë nëzirë pasaportë, po, mori të pasaportë dhe do largoj po, drejt Greqisë. Po, Por ju e pa që a i preu një bilet me qëfar do njësej, jo, me këdo njësej. Nuk, nuk shkova të akonulloj, po që deri sa, a më, a tonte, deri ato sa më, më garantoj delvinjoti muaj, që kishë par në Athinë, jam është e pa diskutushme që ishte në Athin. Ju e besoni si informacion, personi që ju ka dëngë të informacion, pa, tjeta, informacion nuk, është i sigurët. Ska përse të dhe është informacion shumë i sigurët. A i erdi në shpinë e ti, pra para oh. karora ka virusit, tre ditë për para, edhe mori vesh këto lejmet për koronavirusin, se edha për Italin në radhë parë, pasa oh. ju bëngë të tjerat, oh. dhe i ku me një herë përsoni në shpinë ti, se kishë familjen e ti në Athin. Me kë jeton në Athin? A i familjen. Jo. Personi që dha informacioni, jeton të në Athin. Po, jeton të në Athin, po erdi... Po në i nuk në një të këti personi keni... Edhe a i dha për një gjithë që e kishë parë, me kofi orë dhe me qantë në shpinë. E qartë, kishin komunikuar bashka, po vetëm thjesht Na e kishë të parë. Në largë, kjenë përshëndetur. Në largë, në ajuan e gjadës. Por, në një numër të këti personi keni, për të apytu në cilën jo. zonë të Athin nëse kishë Shofim tani kur të hapen ngufit me këtë koronavirusin Kjo është vazhdojnë akoma, kudo? Po kishte miqë shok në athin vla juaj, pra kudo flinte, kudo strehoj? Nuk e di dhe prija shka ka fjetur, si që më thaj, nuk kudo flinte. Qëfar të tha konkretisht, personi në fjalë? Po prija shka, se te kush dhe shkonde ati, e tha prija shka më së flinte, thasë. Se kish pjetur, e përshëndetin e lërgë. Nga pa me fizike, qëfar për shtypi i kishte lënë? A i këshu, mbaj si turisë, si të themu me i shpine, edhe... Në momenti që doli nga shpia Vële, e mori atë çan. Jo po, po, vetë ato si zata shumë thjesht. Lëviz, a ma kish momente që nuk ti je normal si tërkohën. Me faza ishte. Ndërkohë që me bashkëshortën e dytë, ish bashkëshortën e dytë, ju nuk keni kontakte. Ish bashkëshortën e Vasilit, se ndoshta ska. mund të ketë komunikuar. Vasilit ska, e ka pyetur për djalin. Ka komunikuar se ajo bashkëjeton me tjetër të njerëj. Po kjo nuk no, do të thotë asgjë a i mund të amani telefon dhe të apysi për djalin? Nuk e di. Si kanë që në raportet e Vasilit? Nuk e di, i ka apo si ka telefon, nuk e di. Këtë gjë nuk e di. Gjatë kohës që vlaj jeton të në shpin të po. ju kishtë të reguar, kishtë e raportet të mira me ish bashkëshorten e ti? Po, a i raportet të mira... Kendo, kishtë takohësht me djalin? Sa ishin bashkë, raportet ishin jo, shumë në mira. Jo, flasë pas divorsit. Pas divorsit nuk Në vënd t'i blende për që një portokala, dhe po diçka tjetër i qonde vetë bidon me uj familjës. Do me thënë, më thuaj ti, është logika kjo? A i ka pasur problemet të rëndat të shëndet mendore? Pra ndaj të them që kishte problemet të meta mendore. Nuk qenë tërkohën ato, por kure zënin ato nuk ishte e pa mundur. Probleme që ishin shfajqur pas kohës që erdi në Shqipëri. Po. Dhe pas divorcit, edhe pas divorcit, u rëndua shëndetit i ti mendorë. Unë kërërdi e jetë, mund Aj... tjetë dhe shkaku pësa i nuk kontakton me ju, nësa i vërtet është nuk të gjëndje si ju po ma përshkruani, të lutë të më të gjohë. ka një numër telefoni, nuk, kam... nuk ban më në numërin të ajë telefonit. A i ka maruar dhe shkollën e ndërtimit i bleva dhe veglatu që të punon të zajnë atin dhe nuk që e pa mundur. A shu i thoshte. Jo, ajo që ishte më rëndësishme që ju dhe të bonit në atë kohë ishte mjekimi. që të mjakimi. Nuk, nuk të e... ikë për bete, Ta i që do të spranon të ikë këvizitohu për vetë, s'kam ju thosh. Ta i të përgjigjen, qëfar do t'i thoshje? A i jeton dhe në shtëpin të uaj? Lartë të këshpje prinderve. Po ju jo takoheshi, se ishit vëzhtë të Pa tjetër që takoheshim, pa tjetër, po që duhet them, urin, palata e rinë të të shpje prinë në rrë Dhe lartë. Dhe ju kishtë komunikuar që po. do largoj, fjidimisht drejt Greqis dhe po. më pas nga po. Greqia. E mori një gjiton. Do u dhe të po? Që e të qovë au atë në Greqi fjidimisht. Po? Edhe kishtë një mora, i e të në një vilë që i kishtë dhe në lëna i zoti. Lasin për muajnë mars? Jo, para muajnë mars, para se të shkonde në Athinë aje e dimoj, punoj, që puni kështë dhe, aleket, nathin, kjo, dhe qartë, në tia tje, i dhe a lekët tje ku në Athinë, që vajti që në zori dhe pashaportën. U këthije për sërinë në Shqipëri, dhe në base u këthije në Shqipëri, unë isë prapë për tigur. Sa ku kështë qëndruar fillimisht në Greqi, që erdi në Shqipëri dhe prapë në Mars, u largua dhe humbët kontaktet. Po, ki qëndroj sa bëri sa lekë qëndzori për shaportën, thash. Shumë pak, pun ditë Pak, pa, pak. Dhe, Ndoshta është e qartë edhe historia, më njërën se si u përma përshkroni... Dhe do bënd e të tjera për të punon për të kryuar para për të ikur për në Finland. Nuk do të më të jeton të në Shqipëri? Zdon të më të jeton të në Shqipëri. Zdon të. në të largohesh nga Shqipëria? Do në nuk, nuk e mbande bëndi. Donde t'i të tik të njërën parë. Nuk të bënde as muha beta si gjithë. Ndoshta edhe për shkak të problemeve që ka pasur, a i nuk mund të mbaj mënd në tuaj të telefonit? Jo, mu e mbaj mënd, ose ka të tjerë që a shumë bizeton dhe i kje një mundin nuk... Po që farë dyshoni, jo si vla? O mirë të atë, mirë mua sdo mirë të, do mirë të tjetërin. Një gjiton që shkon dhe gjithë një aty. Pa, asa ti nuk mund të jam baj në E, jam baj në mënd, adi. Jam baj në Ne nuk e dim se si mund të jetë gjëndja e ti shëndetsore. <laughs> Nësa i vërtet kam bëritur në Athin, si pas ati informacioni që ju keni marë nuk, nga një qytetari delvinës, më të të fletë jashtë, nuk e dimësir situata. Nuk jam i situata. tani ndodhet në Athin, apo ka ikë përpillantë. A Atë, se kam të kjartë, se është edhe kjo koronavirusi tani që nuk janë gjëratë si që Në kohën që a i më bëriti në Athin, pas disa ditve, o shpal dhe pandemija. Po, po. Dhe situata është më e vështirë. Shumë më e vështirë. Për të udhëtuar lirë shumë. Shumë e drejtë. A i mund të këtë ngelur edhe në Athin? Pra na them që dhe u zdi. Keni bëni Qartë denoncim të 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 të. në polici? Në polici, polici dhe rëndësova u një herë atë herë e kur vajti për pasha portën, po? u këthi edhe më tha inspektori zonës, erdi më tha u e pashqit ashtu. E pashqit ashtu. Qëfar patë? kur erdi që u këthje në zori pa dhe u këthje. Jo, jo për atë herë, se ju i kishit kontakt, të krasi për masin. Pra të herë, tani më mbra pas kam bërë dhe Po du të, të bëni një denoncim për humbje në vlajt, për të kuptuar dhe për të mësuar më sakt po. edhe nga sistemi tims, qëfar po. dite po. konkretisht ka dal nga teritori Shqipëris, pasi ju dyshoni që a i sa muri pasaportën, unisë dhe u dhëtoj drejt Greqis, drejt Athinas. U dhëtoj dhe, dhe teams, e panë në Athinë, kjo më po. bëmë për Shqipëja në Athinë e panë, po. mirë po, një telefonat nuk në i ka bërë dhe kjo më bënë merak. Asë një gjithë tjetër. Të thotë që jam mirë, ndodhe filan më filanë mënë. Asë një gjithë tjetër. I dushoni se si diçka e kej mund të ketë ndodhur po, me fatin e ti? Po, deri sa së të bënë një telefon, vërtet dhe i së po, një telefon në të të bëndë. Mirë në momentet që i po, së murë. Po, në momentet kërë është mirë. Pse, u e di që i së murë. Po, në momentin që i së murë. Duhet të bëndë një telefonat. Unë e kuptoj që ju e dhe Do një ditë gjoni zërin, rëndësishme po, që a i tjetë mirë. A i të kërkoj, a si një tjetër. A Por ne ende nuk jemi të sigurët nëse kam bëritur. Vetëm të martë, po, të të jam mirë. Të zdua, a një tjetër. Por ne ende nuk jemi të sigurët, kam bëritur në Athina apo jo. Da thim... është të rëndësishme, të bërë dhe nëndësime në policijë. Për arsia se tjetëri, erdi në, në, si në Delbin dhe e ku shpejt se morëm vesh lajmet për në Itali dhe do mbileshin kufit dhe Për ata arsye... Në gjithje bashkëdojit e qytetari Delvinës, që u dhe këtë po, informacion. Po, a e kishë parë, po, është të për e sekt, që e kishë parë në Athinë. E kishë parë në Athinë? Po, të për e sekt. Rëtë shfarë date, për a fërstisht e kishë parë? Nuk e të kishë parë atë koronavirusit, se dhe i erdi në shpitë ti. Edhe kishë 3-4 ditë, për të shemull që e kishë parë, po a 5 ditë e shumë ta. Po, fillimi muajt mars ka qënë, ku kjo qytetar nga Delvina e ka parë vlajnë tuaj në Athin. Po, që kishë kuar për të ditë. Do ke shkuar në Athin. Vla juaj ka jetuar për para në Athin? Pra e një si qytet, pak, e një gjuhon e këti vëndi? Pa ko ka jetuar në Athin. Në rozor në kupinë Turqin ka qenë. Ca Në Athin ka qenë, nuk e shumë pak ko. Së është qen. habiqme, unë si vetëm drejti shteti, po. nuk ishte para, nuk ishte po. një person që do e pristë e një familjarë, po. dhe sënimi ti ishte të mbërinte në Greqi të punonte, të siguron të atës sasi parash dhe të udoton dhe sërisht drejt ati shteti që kështë me vitet e të tëra. Ati e kishë piksinimin. Mirë po, me këtë koronavirusin, basë se spunon njëri ati, di unë tani se u jam në delbim, ku diun. unë? Shtë të themu? Me këto regullat që kanë vënë ata. Shtë të themu? Ndërkohë që regjia në andimon edhe me pasaportën televizive të Vasil Bahos, që ne nuk disponojmë foton e fundit të ti të dashur miqë, a i sot është 51 vjetë, që kjo foto që përshkoni në këtë momente është shkrepur për para 15 vite, është mos ga boj. Po. Kushe nje, Vasil Baho në dashur miqë, është i lutur të lidhet me emisionin pa gjurëm, kjo 51 vjeqar, i cili kohët e fundit kështë shfaqur edhe problemet të shëndetit mendorë, është larguar në fillim të marsit së këti viti, pra për para disa muajve, për para se të shpallaj pandemia, është larguar nga Delvina drejt Athinës. të pak të në këshurë shpreur të vla i ti se i bahu, por edhe një qytetar nga Delvina i ka të rguar të vlajt se e ka par Vasil Bau në Athinë po në filim të muajt mars, por ende nuk dhjetë e vërteta se qëfar ka ndodhur me fatin e Vasil Baus, da ju bëjthirje të gjithë shqiptarve që i njojnë Vasil Baun, kanë informacion janë të lutur të rriden me njerë me mësonin pa i gjurën pas i kjo 51 rezultoni i humbur që pre muajt mars të këti viti. Se di, ke udhëtuar nga Delvina për që në pjesë e kësaj studio, me shpresën që mund të marim informacion për vlajnë tuaj, ju mund dyshoni edhe më të keqin e mundshme, se mund të këndodhur ndodhur diçka me fatin e ti, unë rojt jetë e kundur ta, që a i tjetë shëndoshe mirë, të ndodhet diku dhe jetë vërtet në athin. A të dëshiroj dhe u, po thjesht për një telefonat, së shakje vështirë që të bëjnë telefonat, një farë mjërë është, mjërë këtë të nga bëjnë, bëjnë me rakë të harri, të harri edhe u këtu, nuk harria, po të bëndaj telefonat. Për dhe ajo më bëmë për Shqipje, nuk e di. Ndërkot, do të bëj një pyë një pyëti që më, më flasin e në këto momente në kufje, vlaj tjetër ku jeton, vlaj juaj tjetër? Në Angli në Angli. Po. Lelo Baho. Se se ka ardhë një informacion për vlajnë. Lelo vlaj, Baho. Ke kontakte me vlajnë tjetër në Angli, flet? Jo, me atës s'kam folur se... Se ndoshta si ka vëtuar të vlajnë si në angli. Angli. Nuk... nuk Ma kartë këtë vajtë atje. Dëshoj ju, në, no, për nuk e di. I shala, shka shkuar. Ka bëjtu një informacion di që ndërko kjo, rëgjet, ajo do të do më ndimoj. Me familje, me fëmi në Angli. Po ama. Po përse Un... s'ke kontakte me vlajnë tjetër në Angli? S'kam, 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 nuk më kam artë. Keni Kamu, kontakte të rra, ju? Muas me del logaria di që është Angli, është mirë. Jo, pashë mos është si i humur në vaj tjetër. Unë nuk kam telefon si të tjerët që flasin me këshu mesegjera si që... E qartë, e qartë, keni një aparat bravo, të tjerë cellular që... Nuk e karikoni Shuky... dot me para që ta me telefon jo, dhe vetëm ku jo, një mera i. Po s'ka mund si me e për chart, e da, mark, po, një përkere sociale që marë... Po, kolegja ime në këto momente, Elda, që besoj të nga përsi edhe i lajmë, orët i të mirë, apo Elda, Më duhet të pyes pak vllajin për një saktësi. Në Greqi Vasili njeh me emrin Bashkim? Bashkimi e kishin në Shqipëri, e ndroi emri Vasil. A, a Vasile ka në Greqi atëherë? Po. sepse Jo, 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 të lutem, të lutem, po. Elda nga mos ngatrohemi. Si njihet pasaportën kur nxori vllai me çfarë emri nxori? Vasil. Me emrin Vasil. Po. E ka patur fillim Bashkim. Bashkimi e kishin në Shqipëri. Po Vasil? Po gjen. a në pasaportën me emrin Vasil në po, Shqipëri Do të që ka ndryshuar po, emrin po, Pra është njërë fillimisht me emrin bashkim Dhe e ka ndryshuar po, në gjithë dhe civile emrin Nga bashkim në Vasil e po, da Sepse vjen një informacion po, Që nga një zotri Që duket se e njef Më herët Vasilin Po, po atëherë kura i bante emrin bashkim Dhe thotë se ndodhet në Greqi Ndodhet në Greqi po, Në qëfar zonë të greqis? Në, të qfarë në Athin. Në Athin. Po, Aty ku ka marrë informacionin edhe i vlaj pak më herën, po, pra që është parë në Athin. Po. Ndërko, nëse e kemi dëshmitari, mund të marrim detaje më shumë në qëfar zonë të Athinës, ku është parë, si është gjëndja e ti, por edhe një tjetër, qytetarë që besoj është po nga jugu, nga Delvina po, që u po, njefë si familje, jep të njëtë informacion që ndodhet në Athin. është parë në shikir, Athin. Shëkjër zodit. Se më unë bëra me rekë s'kisha, po ta dhja pëse do vje unë këtu. Shë i gjirë zotit. Por këtë detaj... U prisja të më bëndej një telefonat, të thoshtë e jam mirë, kajtë. Nda i ka pjutur dëshmitari edhe për vlajnë tjetër ku jeton për ta verifikuar si informacion që a kishte të bënde me familje më baho. Po ata po më shofin, në televizor më njofin mua. Pa tjetër. Pra, dyshojt se është në Athin. Po. Në Athin dhe qëndron aty. Nuk e dim edhe njerë, teksoj se si mund tjetë gjëndja e ti shëndetsore. Pasi a i nuk mjekohesh Tani, për problemet mjekohesh, ja si, që ishi shfaqë u kote fundit. Si, si këtu dhe atje ajo është e njita, se është një farko e mirë, po bas 4-5 orës për shemë, në momente janë ato, nuk. Edhe i bje pra pasaj kjetu, Muro, që të ashu. Munda baj një sumore, po... Të marim informacionin të e sakt, ku të arrim pikërisht në vëndi ku jeton vla juaj Vasil Bao, pasi i të gjëj në kufje oh. që gëstarët janë duke folu në këto momente me dëshmitarin dhe po marin edhe adresën e sakt se ku është par Vasil Bao, në qëndër të Athinës, dhe gjojt pak të nga kufja ku gazetarit po komunikojnë në këto momente me dëshmitarin, mundohem të marrë dhe unë veshë në të momente informacioni, pra dyshoj se është par në Athinë, po jepe dhe adresa e sakt, por oh. ne nuk e dim nësa i ka një numër telefoni. Si... Aje... Unë si kam asë Jo, flasim, këtë person që po pa. jebë dëshmi në këtë momente për gazetarit e emisionit pa gjurën, të regon se e ka ndeshu në rrugë Vasil Bahon këtë peste vjeqarë, ku e ka njohër edhe në për para, pa. pas e i nga dhe detajnë që është njohën fillim me emrin bashkim, gjithë të cilën e nuk e këshim thënë pa. në trasvetim pa. Pa. live dhe unë nuk isha në djeni. E mësova në ato momente, e ka takuar dhe të se gjëndja e ti nuk ka qënë fort e mjerë. Më njërë si, si ishte veshur, pa. të pak të po e pjusin gazetarë, më njërë si asë si ishte veshur, si është parë, të lëpër shtypje se gjëndja e ti, Existon lakë për shëndetin më ndorë, nuk ka qënë mirë. Egziston mundësia mund të jetë aji person që e kishtë takuar për arësie se kur del njeri u për punë, po. nuk del me kufion fjo vesh, me atë qanë në si të them mund të një kalon dhe dhe ki kjena krau tjetër. Po. Egziston mundësia mund të jetë aji. Unë roj që tjetë vla juaj, tjetë vla juaj, pikrisht aji që po flitë në të momente që është parë në Greqi, por ende nuk kemi të sigur, pa i dëgjuar zërin po. dhe pa e parë, po. Në ende nuk mund të themi se është a dhe është gjetur ndodhet në Greqi. Ndërko, ajo që nga pengonë në kërkime tona është një foto, një foto aktuale, se si është sot, peste një vjeç vlaj juaj, gjithë të cilën do mundohë është të ma përshkrua shpak vlaj. Nësak, nuk ka shumë ndryshime e një të nuk ka ndryshuar. Unë e kuptoj, për ju si vlaj nuk ka ndryshuar, por fiziku i ti ka ndryshuar për shkaket dhe të moshës. Jo, me nga të i... Se përse këtë foto që ne disponojmë është një foto ku a i ka qënë njëri. Ai ka shumë pak thinjet Foto thinjë, Në kukje më të që foto është realizuar në vitin 2000, i bje për para ka shumë 20 vitesh. Po, ajo nuk, kjo foto. E, nuk ka asë një dalim tjetër. Vetëm pak, shumë pak thinja. Me thinja? E. E i shartë. Shumë pak. Dhe është e mirë kuptushe. Dhe një shënjë dalu se vla juaj teta, dhe flasi. Po, po, Elda. Më vjen dhe një tjetër informacion po nga Athina. Po. Mirë po më kërkon një detaj tjetër. E, Zotëria që po, të në studio, bashkë me Vasilin, sigurisht, ka po, në tjetër vla që jeton në Angli? Po, sa po, po e thamen ta, është një vla që është në Angli? është, lelo e qojnë, lelo e qojnë, po. Po. Sepse nuk e di nëse, sa ka zotëria që ka komunikuar me të vlajnë në Angli? Ka disa ko që nuk ka nuk ka komunikuar me të vlaj në Angli. U ka komunikuar, po ka komunikuar e po, nuk di. Po, kushtë që informacioni të lutem? Sepse më thotë që e din i vlaj tjetër që ndodhet në Angli, se ku është aktualisht Vasili? Pra, vlaj që jeton në Anglisi e ka imri, të lutem. Lelo. Lelo. Kemi një numër të Lelos? Jo. Nuk kemi Lelo, një numër ba, të vlajt? Ska më. Po, unë jam në Por shumë të një... Pra, kur ju merë në telefon. Nuk, në... nuk më ka marë më të marë, Sa, sa, sa ku ke pa fonu me, me vlajt? Unë në në shumë të një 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 me një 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 Unë nuk kam telefon të ati, unë telefon të fjetë ka. Lejno, bau, më kërkojmë në rjetin social Facebook nëse ka një logari në këtë rjetin social Lejla të lute me emrin edhe njërë emrin e vlajt. Lelo Baho. Lelo Baho. Mund ta kërkojmë dhe të lidhemi në këto momente me Lelo Baho me vlajnë tjetër të Sejdiut dhe Vasilit dhe ndoshta ti kërkojmë numër telefoni që të flasim që në këto momente pasi një person nga Delvina na tregon që vllai tjetër që jeton në Angli ka informacione. Po prandaj po atë them dhe un ka folur. Pasi më duket edhe i habitshëm ky komunikimi juaj mes vëllezërve. I ftohtë që nuk flisni shpesh. Apo kjo është dhe mënyra. Po më njura... tani ku ti gji lekët u qit i marr. Ku i gji? Sa po. lekë marrut u ati? E Me kuptë? një sociale marrë me një fjalë, thjeshtë, bukën thatë për gjithë muajnë, ngellën dhe 3.000 lekë. Të shkoj me një fjalë për të i njeri së murë, apo të bëj një diçka tjetër, e bëjnë do të, këto janë kushtet e mija. Dhe ju mirë kuptoj për të pjesë, por ndoshta fëmijë tuaj, me fëmijët e vlajnë në Angli, si të rinjë, që mund të lidhen, janë kushurinjë, në përmjet mesengjerit, Mi, rusë, kam telefon për, për mesegjerë, unë telefonit ti më shumë i thjeshtë. Edhe të besoj, ke një aparat të thjeshtë celular? Aparat të thjeshtë ku... Mund të bjerë në tokës pëson gjë, po që është shumë i thjeshtë, nuk... U, e qartë. Nuk është modern. Dhe kjo është dhe darësua pëse janë kontaktet të ralla me steje dhe vlezërve. Po vlaj tjetër, Vasili, për dorte, rritë sociale? Për dorte, për dorte nuk... I kishë kjef ato bëndë në muzikë në veshë, jo me sa gjerë... Jo, a kishte një adres në Facebook? Jo. Ja, nuk ja, ka pasur, ja, nuk i përdorte. Po, komunikimi Vasilit me vlajnë tjetër në Londër, si ka qënë? Nuk e di, ma ka blerë telefon, ma komunikon, nuk të gjenjej do të, nuk e di. Nuk e një informacion. Nuk e di, s'ka një informacion. Informacioni vetëm është aji që kishë parë dikush në Athin dhe dhja që kish britë mirë në Athin. Kaqë, Dyrko... pasaj, më u bëra me rakë nuk mora më vesh asë një gjithë jetër. Rrugët janë blokuar që të vijë tjetëri që të merem vesh për shemë se se njifemi. Kuj e ti thoshinë? Ndërkohë edhe informacionet që po vinë në këto momente në studen e mësërën i pajgjumë, të rgojnë që aji është parë po në Athinë. Dhe janë qytetarët dhe Delvinës, ata që u unjojnë ju, që po në japin këto pa. Pa informacione, pa. Pa tjetër. Pa tjetër. për nërkohë stafi imë në këto momente është duke me sa po kuptoj, kanë arritur gjenë një adres me emin e vlajt në Londër, që pa. po e kontaktoj në këto momente, unë uroj dhe shpresoj që edhe pas emisionit, pas i përshkojmë drejt fundit, dhe nuk kemi shumë minuta në dispozicion, por edhe pas kuintave, mund të flasti me vlajnë tjetër në Angli dhe me shpresë që përna japi a i në një lajmë të mjerë, që mund të ditë të vërtetën se ku ndodhe Vasil Bauda dhe i mund të këtë kontakte me të vlajnë. Pa. E uroj këtë gjë. Kalendere. Por, ndërkot, du të përsëris edhe njerë të dhënat e vlajtuaj, të dashur miqë, Personi që përgërkojmë që vetë Vasil Baho është 51 vjetës, ërgjina është Delvina, pra ka lindur dhe shritur në qytetin e Delvinës dhe ka umbër zhullë e kontakti me familjen në fillim të muajt mars të këti viti, pra vetëm për para pak muajve, për para se të shpallë e pandemija, ka umbër kontaktet nga Delvina. Drejtimi fillimisht është i pa ditur, por vlajti i këmgullë se dy informacionet që ka marë e qojnë atë në Athinë, që Vasil Bau mund të ndodhet në Athin pasi për para se të largoj, a i kishtë nëzirë një pasaport dhe ishte shprehur të vllajt që do nisej drejt Greqis ku do punonte fillimisht në këtë shtet dhe do largohesh edhe nga Greqia, por e vërteta nuk dihet. Unë u bëj thirrje gjithë qytetarve të Delvinës që ndodhen në Greqi, e njohin Vasil Bahun, e kanë para atë, janë të lutur të lidhen me emisionin pa gjurmë, na vëni dispozicion një adres të saktë të Vasil Bahu se ku jeton në Athin apo dhe një numër telefoni të tij. Pasi Vasil Bahu, ky 51 vjeçar nga Delvina, kërkohet në studion e emisionit pa gjurmë nga i vllajti Seidi Bahu. Se di, për parën se të falenderoj që të pata në këtë studio, pas i do dhëtorë sërish drejt Delvinës këtë pas dite, unë uroj që pas emisionit të kemi një numër të vlaj tjetër në Londër dhe uroj që a e të na e pilaj të mira për vlajnë. Por nëse në ndjek vetë Vasili, kush është mesajji që do i përcili nga këtë studio? Mirë është që të heqë me rakun të bëj një telefon, ose po është marrë vesh me atë se do, do marrë a i përsëri prapë, është një një pozitive, po nuk e di se sa e vërtet është, ja është marrë apo së është marrë dhe me ata. ku diu? Shtë të them. Me vaj në Londër edhe njerë sa koke pa folur? Unë? Po. Po, vajta të rreth nëndë muaj, mos të them më në në të shumë. Nëndë muaj. Do duaj ta kishim zërin e vlajt nga Londra, në këtë studio ku dhe ju të flisnit me vlajt në Londër, pasi dhe ma të kene okay, të muaj që nuk komunikon, po. por gjithës e si, ende, po bëjmë përpjekje, ende, stafi po bëjmë përpjekje që të lidhet, në përmjet adresës e Facebookut, ka gjithu një adresë të vlajt tuaj. Facebook, po, kaj. Që uron tjeta janë ligur i. Ja një rrë me atë adresë, po. Me Facebook, jo telefoni, jo numër telefoni. E Facebook. qartë. Ne do lidhemi në përmjet mesengerit, po. me shpresin që da i mund na japi një numër telefoni po. dhe të flasim. Po. Mund të falenderoj që të pata këtë pas dite në studion e emisionit pa gjurë, me do mbetemi në kontakt dhe uroj me zemër që të arim në gjurë më të tuaj, Vasil Bahos. Falenderit jeni enderuar dhe jeni vetë misacion që bëni shumë të mira në njërës, për rastet të tila, dhe më keni përqyër shumë punoni pasër. Unë i falenderoj që ke besim pikrish të emisioni pa i gjurëm dhe në ekranin e report të vëtë. Falenderoj. Kam i ashtë zakoni shumë besim. Shumë falemderit, jeni enderuar të falenderoj. Falendere. Dhe pak minuta më kanë gjenu në dispozicion të dashumisht dhe do t'i shfridzoj këto minuta me pasaportat që prezentova në piesën e parë me shpresën që dikush që sa po ka hapur televizorin në reportëve dhe dhe pëndjek e emisioni pa i gjurm, nëse i njojnë personat, ndimoj regjian në këtë momente me pasaporten e 19 vjeqares Artemis Vasilis dashumisht, në pjesën e parë kërkuam një 19 vjeqare cila ka umur kontaktet me familjen në 16 të torë nga Athina dhe drejtimi është i paditur ditur. Ka kaluar 4 ditë dhe nuk djetë asë për fatin e Artemis Vasilis. Nërko rëgjia të mëndimoj me pasaporta se nuk kemi shumë konë në dispozicion dhe dua që në këto pak minuta që më kanë ngelur, ti prezentoj të jabë dhe njerë pasaporta televizive që kishim përgatitur. Artemis Vasilis dhe shumish, Prej vite shqetonte në Greqi, në Athin me familjarët e saj, është larguar në 16. etorë, pra vetëm për para 4 ditve nga shtëpia, ka deklaruar në familje se do të kishtë një intervjist pune dhe nuk djetë më pas se qëfar ka ndodhur me fatin e Artemis Vasilis. Familjarët dyshojnë se 19. e mund të jetë rëmbyër, drejtimi është i pat ditur, Ndërko unë uroj dhe shpresoj që të kemi informacione për Artemis Vasilis, pasi ndërko gëzëtarët më komunikojnë në kufje që një informacion kam bërituar edhe për këtë 19 djeqare nga një shqiptari cili jeton dhe banon në Greqi. Uroj dhe shpresoj që kjo vajzë të këtheje sa më shpejtë në familje. Do të kaloj të pasaporta tjetër da shumish festim Lazaj, një 20 djeqare nga fjeri i cili ka unë bërgjolloj kontakti me familjen, në 31 janar të viti 2004 këtu nga Tirana. Iriu riu asaj kohë e unisë nga fjeri drejt Tiranës për takuar një vajz, një vajzë e panjohër për familjarët dhe shduket në rethana misterioze. Ka qëmë vetëm 24 vjeç, festim Lazaj në atë kohë, emri dyti ti është Neritan Lazaj, Kanë kaluar plot 16 vite dhe familjarët nuk kanë asë një informacion për fatin e Neritan Lazaj dhe pse dyshojnë se Iriu riu asaj kohë e mund tjetë rëmbyër, por ende nuk djetë e vërteta. Majlinda Buçpapa i dashur miq, ka qenë 18 vjeçare kur humbi kontaktet me familjen në 3 qershor të vitit 1997, ka kaluar plot 23 vite dhe sot ajo i bie jetë plot 41 vjeç. Drejtimi është i pa ditur, familjarë dyshojnë se vajza mund të jetë rëmbyër dhe është trafikuar drejt Italis. Kjo është foto e Majlinda Buçpa, kur familjarët ka marrë informacione se Majlinda mund të ndodhet në Napolit Italis, ku është martuar me një shtetas italian, dhe ka kryuar familjen e saj ku është bërë dhe nën. Ndërkohë informacioni që mbriti në studion e emisionit pa gjurëm, na qonë një tjetër shtetë dhe na qonë pikërishtë në Francë, ku dushohet se Majlinda Buç Papaj mund tjetoj pre vitesh në Francë. Ndërkohë dhe pasaporta tjetër është Nikola Beleshi Dashurmiqë, është 22 vjetë, Shvenlindja Mirdit ka umbërgjolli kontakti me familjen në 17 në torë të, të vitit 2018 nga Gjirokastra. Në telefonatën e fundit i tregoj të, të motrës dhe të të udhëtonëte në mënyri legale dretë greqisë për takuar djalin e ti pas, i, pas divorcit kishte vite që Nikola Beleshi nuk takon të të birin dhe kështu a i hump në 7 në të, të vitit 2018. Kjo është foto e Nikola Beleshi da shumish, ku shë një, ku shka informacion është i lutur të lidhet me emisionin pa gjurëm, dhe pse informacioni që mbëriti, pikrish në redaksin ton të regon se Nikola Beleshi nuk ka udhëtuar drejt greqi sa i ndodhet ende në juk të Shqipërisë në një fshat të Sarandës, ku punon së të qoban, da ju bëjthirje të gjithë atyre e qytetarve të zonës e sarandës, Por edhe fshatrave për edhe nëse i njojnë Nikola Beleshin janë të lutur të lidhen me emisionin pa gjumë pas i kërkojt për e familjarve që prej vitit 2018 pikrish në studion e emisionit pa gjumë. Po këtë pas dite da shumë ishë në solëm në fokus të sorin e Vasil Baus, peste një vjeqar nga Delvina, që da i ka umbur kontaktet me familjen në mars të këti viti. Dhe nuk djetë azjo për fatin e ti, me mua në studi ishte vlaj, që më prezentoj gjithi sorin dhe a i dyshon se vlaj, në filim të muajt mars të këti viti është larguar drejt Athinës, por nuk djenë arsyet pësa i nuk ka kontaktuar. Nda ju bëjthirje, nëse keni informacion edhe për Vasil Baus, jeni të lutur të lideni me emision pa i pajgjurëm, ne kemi dy numra në dispozicion, vazhdimisht e përsëris, dy numra që ndodhen posh është ekrani tuaj, por mund në shkruani dhe në faqen tonë Facebookut pa gjurëm report të vë. Kjo është pasaporta televizive që ne kemë përgatitur për Vasil Bahon, është 51 vjeqë, dhe rezultoni i humbur që pre muajt mars të këti viti dhe dyshojt se ndodhet në Athin. Unë uroj dhe shpresoj që të kemi informacione për të gjitha këto histori, për gjitha këto pasaporta që prezentuam këtë pas ditet. Falendori dhe njerë që të pata pjesë të kësaj studio, do mbetemi bashkë në kontakt për gjithë Dhe këshu da shumisht do ndajem dhe me ju, ne bashkë do takojmë i sërisht nesër Mosaroni, jemi live ora 15 me të tjera histori dhe me informacione që vinë për njerës të humbur. Bashkë miru papshim.